Pastullovi se shkaktuar nga qytetare derisa kërkonin të vaksinoheshin, qeveria por edhe ministri shëndetësis u akuzuan për papërgjegjësi në organizimin e procesit. Ndër të parët që nisi me kritika ishte pikërisht ish ministri shëndetësis Armen Zemaj, i cili kërkoi ndihmë nga partnerët ndërkombëtar dhe hetime. Në anën të Lirisë Demokratike të Kosovës, i bëj ftesë edhe partnerëve tanë ndërkombëtar të cilët punuam bashkarisht në menaxhimin e situatës pandemike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vendet e BE-s, zyrat e OBSH-s në Kosovë, UNICEF-it, që të intervenojnë dhe të theksojnë se situata duhet të kthehet nën kontroll. Përndryshe këto pamje dhe këta prindër tanë që sot janë drejtuar drejt vdekjes, është tmerruese që të shihen në ditët në vijim. I shqetësuar për grumbullimin e njerëzve u shpreh të jetë edhe kryetari në detyri PDK-s Enver Hoxhaj. Sot ishim dëshmitarë se mungoj shteti, mungoj kryeministri dhe mungoj ministri i shëndetësisë. Dhe kjo për neve si Parti Demokratike Kosovës është e papranueshme dhe e pa tolerushme. Sot shteti bëri krim ndaj qytetarëve dhe për këtë qeveria duhet të mbaj përgjegjësi. Edhe një tjetër ish ministri i shëndetësisë kritikoi qeverinë për siç thot ai pa përgjegjësi. Arben Vitia kërkonte nga kuvendi dhe qytetarët që t'i besojmë për çështjen e vaksinave, por besimi qytetar nuk po shpaguhet, pasi që po shohim që nuk ka llogaridhënie për menaxhimin e dobët dhe nuk ka as plan për ta tejkaluar kaosin në qendrat të vaksinimit. Kryetari AK-s Ramush Haradina i kërkoi reflektim nga ekzekutivi, derisa Bilal Sherifi i Nismës ironizoi me sloganin e vetvendosjes para se t'i fitonte zgjedhjet. Krejt vë drejt në kaos, me praktikant nuk ndërtohet shteti. Pos partive politike lidhur me gjendjen e krijuar në qendrën e vaksinimit, ka reaguar edhe Këshilli për mbrojtjen e lirive të drejtat e njeriut. KMDL-një ka kërkuar që në krye qytet të hapen edhe së paku dy qendra për vaksinim. Si përgjigje ndaj kritikave ishte Lëvizja Vetvendosje Parti në Pushtet, e cila ka publikuar një orar sipas të cilit parashihej vaksinimi me të cilin do parandalohej kaosi.